Zonja dhe zotri, vlezë dhe motra, qytetar Tiranës, demokrat dhe demokrat. Sot u provua se regjimi Edi Ramës është një regjim antikushtetues dhe antiligjor, është një regjim i krimit dhe i dhunës. Sot u provua se Partia Demokratike dhe Opozita Shqiptare, qytetarët shqiptar janë nanën e ligjit, janë nanën e të drejtës, janë nanën e kushtetutës dhe sot shteti ligjor, shteti drejtës jemi ne, krimi dhe regjimi oligarkik është përballë nesh. Në një përpjekje për të kundërvën një drejte elementare, drejtës e protestës, një përpjekje për të shërbyrë anti-ligjit, në një përpjekje për të përdorur dhunën e gjveshur dhe shtazarake, kundër grave, vajzave, të rive, të rejave, e të moshuarve, sot regjimi Edi Ramës mobilizoi efektiv policie në kundërshtim me ligjin të armatosur deri në dhëmbë. Pa shenjat e tyre të identifikimit për të ushtruar dhunë mbi protestuesit, një pjesë prej cilëve kanë përfunduar edhe në spitalet e Tiranës. Këta mendojnë se me anë të dhunës, me anë të frikës do të mund të instalojnë regjimin oligarkik në Shqipëri e të zhbëjnë ëndrën demokratike 25 vjeçare të shqiptarëve. Këta mendojnë se me anë dhunës të verbër policore mund të vazhdojnë të mbushin xhepat e tyre me miliona që u marrin shqiptarëve që raskapiten nga mëngjesi deri në darkë në vende pune që paguajnë keq, apo që kërkojnë prej muajsh e vitesh vende pune e nuk gjejnë për të ushqyer fëmijët e tyre. Këta kujtojnë se mundi detyrojnë shqiptarët marrin rrugët e emigracionit, rrugët e eksodit nga dëshpërimi, e në këtë mënyrë ta kthejnë Shqipërinë në kopshtin e sundimit oligarkëve. Ne jemi sot për t'i thënë këtu që kjo nuk ka për të ndodhur. Kjo oligarkia nuk ka për të triumfuar, se ne do të qëndrojmë, luftojmë e rezistojmë për shtetin ligjor, për demokracinë dhe ne së bashku me gjithë qytetarë shqiptarë do të fitojmë. Ky regjim bandit i ka orët e numruara. Ky regjim bandit që tregoi sot fytyrën e tij të vërtet para Europës, Amerikës, para qytetarëve shqiptarë, duhet ta di se po sot ka filluar numërimi mbrapsht për të. Ne nuk ndalemi. Ne nuk sprapsemi. Ne do të qëndrojmë fort gjithmonë e më shumë të bashkuar në qëllimin tonë në mbrojtje të lirisë, në mbrojtje të demokracisë, në mbrojtje të drejtave të qytetarëve shqiptarë, në mbrojtje të kushtetutës, në mbrojtje të ligjit. Edhe sot këtu në këtë komisariat, edhe sot këtu në këtë drejtori të policisë Tiranës, ne ishim ligji. Ne ishim kushtetuta, e përballë kishim fytyrën antiligjore të regjimit Edi Ramës, të njeriut i cili drekon e darkon me shullazët, të cilët bëjnë ligjin komisariatet e drejtorit e policisë, ndërkohë që qytetarët që ushtojnë të drejtën e tyre legjitime për protest, grabitën mes ditës nga maskat dhe burgosën në mënyrë të paligjshme. Ju informoj se sapo kam takuar dhe biseduar me miq dhe vëllezërit tanë, duke përfshirë kryetarin e dekës nr. 5, Çim Babasin, kam kërkuar nga autoritetet e prokurisë shqiptare të vendosin dhe rivendosin ligjin, të vendosin para përgjegjësisë ligjore xhelatët. Njerëzit të cilët përlyen uniformën e shtetit, të cilët përlyen uniformën e ligjit, duke vepruar si bandit në mes të ditës në Tiranë, dhe po kështu të japin drejtësinë e merituar për gjithë ata që dhunuan protestuesit e pafajshëm ditën e sotme, dhe ju garantoj që do të luftojmë deri në përmbushjen e këtij kushti të drejtë. Kush mendon se me frikë, me dhunë, me terror do ta ndarë një popull që të luftojë për vlerat e vërteta, për vlerat e lirisë dhe demokracisë, e ka gabim. Shqiptarët e kanë provuar një herë e do ta provojnë përsëri. Dita e madhe e pranverës demokracisë po afron. Nuk e ndalon dot Edi Rama, nuk e ndalon dot krimi, nuk e ndalon dot oligarkia. Ju
Ju falenderoj nga zemra për mbështetjen që jepni sot. Për faktin që nuk shkurajohemi nga kjo dhunë shtazarake, por provojmë se jemi ne alternativa. Jemi ne Europa. Jemi ne drejta, jemi ne ligji, jemi ne kushtetuta, jemi ne ata që shqiptarët ju besojnë e do t'ju besojnë së shpejti me vot lirë për ta shporur të regjim. Rof demokracia, rof njëria, rof populli shqiptarë.